Mund të mos kemi arritur ende në ditët e armëve lazer dhe rrezeve ngrirëse, por teknologjia policore dhe ushtarake është bërë mjaft e mahnitshme edhe deri tani. Dhe në fakt, disa nga pajisjet që përdorin nuk janë vetëm futuriste, ato janë krejtësisht të pabesueshme. Pra nga një makinë që qëllon rrjet, tek një gjarpër i automatizuar robot, le të hedhim një vështrim në disa nga pajisjet më të avancuara të policisë së gjeneratës së ardhshme, që nuk do ta besoni se ekzistojnë. Shkatrimi i dyerve. Nëse jeni duke u përpjekur të kapni një kriminal pa i tërhequr shumë vëmendjen, ti thyeni derën ndoshta nuk është taktika më e mirë. Është pothuajse e pamundur të hidhet në erë diçka pa bërë një rrëmuj totale. Kjo është arsyeja pse ekipet SWAT dhe antarët e forcës policore kanë filluar të përdorin një vegël të vogël tinzare të quajtur Holmatro Door Blaster. Kjo pajisje e zgjuar mund të deportojë në heshtje dyert pa pasur nevojë për ndonjë eksploziv dhe funksionon në sekonda. Së pari, makineria magjike vendoset në derë në fjalë. Më pas, për shkak se gjithë puna operohet në distancë, operatori mund të tërhiqet, përpara se të shtyp një buton në kontrollues. Sapo të shtyp butonin, ajri i kompresuar lëshohet nga pajisja, duke aktivizuar një sistem hidraulik brenda pajisjes. Kjo gjeneron një sasi të madhe force që do ta hap derën pa ndonjë shpërthim. Rrjetat policore. Të gjithëve u pëlqen një ndjekje e mirë me makinë në filma. Të ndërsa bëj një spektakël të madh kinematografik, ndjekjet me makina në jetën reale janë shumë të rrezikshme. Ktu hyn parakolpi grappler i policisë. Pajisja gjeniale funksionon duke lëshuar një rrjet najloni nga parakolpi i një automjeti policie. Nëse policia është në ndjekje dhe mjaftueshëm afër pjesës së pasme të makinës që po ndjek, rrjeta do të mbështillet rreth gomës së pasme të dyshuarve, duke ndaluar atë në vend. Grappler u shpik nga një njeri i quajtur Leonard Stock, i cili e hodhi iden pasi pa një ndjekje të policisë që tregonte një motociklist të pafajshëm që ishte goditur gjatë ndjekjes, dhe Leonardi shkoi në shtratat nati shqetësuar për padrejtsinë. Ai qëndroi zgjuar duke menduar për zgjidhjen e problemit dhe në orën 3 të mëngjesit të asaj nate ideja u formua plotësisht. Shumicën e pajisjeve të imobilizimit që përdor policia, si për shembull shiritat me thumba, të gjitha mbështeten në aftësinë për të dalur para automjetit të arratisur, gjë që është mjaft e vështirë dhe shumë e rrezikshme kur ndjekjet e makinave zakonisht janë kaq të shpejta. Megjithatë, grappler lejon policinë të ndalojë automjetin nga pas dhe krijon hapësirë të mjaftueshme midis të dy automjeteve për të parandaluar çdo përplasje tragjike. Dhe tani pajisja është përdorur me sukses të madh në disa zona të Amerikës, duke përfshirë edhe në Arizona, nga vjen dhe Leonard. Tekno helmetat. Pandemia e COVID-19 bëri që e gjithë bota të ndalonte, edhe kolla më e vogël nga një kalimtar ishte e mjaftueshme për të shqetësuar shumë njerëz. Por policia në Kin kishte një truk interesant në mëng, ose më sakt në kokë. Ata ishin të pajisur me helmeta të teknologjisë së lartë, të afta për të lexuar temperaturën e trupit të kujdo, deri në 16 metra larg. Prodhuar nga një fabrikë në Shenzhen, helmeta fillimisht ishte projektuar për njohjen e fytyrës dhe targave, por veçoria e saj më e dobishme përfundoi të ishte matësi i temperaturës. Duke përdorur një kamerë infra të kuqe në kombinim me softuerin, helmeta jep përdoruesit një sinjal të dëgjueshëm dhe vizual kur dikush brenda rrezës ka një temperaturë jashtëzakonisht të lartë dhe mund të skanojë turmat me shpejtësi deri në 200 persona në minutë. Pra vërtet shumë e dobishme në një pandemi. Kur teknologjia është kaq e veçantë, megjithatë, gjithmonë vjen me një çmim veçanërisht të lartë. Këto helmeta kushtojnë $6,680 secila, që do të thotë se mund të duhet të mendoheni dy herë përpara se t'ia premtoni një të tillë personave të ndjeshëm ndaj COVID. Qent digital. Robotët mund të jenë të tmerrshëm. Duhet them, e keni parë Terminatorin? I quajtur DigiDog, qeni robot elektronik, u krijua nga kompania amerikane robotikës Boston Dynamics. Mund të kontrollohet nga distanca dhe ka drita, kamera dhe mikrofon të integruar në trupin e tij, në mënyrë që policia të mund të zbuloj një vend potencialisht të rrezikshëm pa e vënë veten në rrezik. Në vitin 2020, Departamenti Policor i New York përdori qenin për të ndihmuar ata me disa skenar të pasigurt, duke përfshirë një situatë pengjesh. Por pasi pamjet e robotit u shfaqën në internet, u bën virale dhe mori një sër reagimesh. Në vend që të ndiheshin të sigurt nga qeni automatizuar, njerëzit e panë atë si të tmerrshëm dhe ishin të shqetësuar se mund të abuzohet dhe përdoret si një mjet agresiv mbikëqyrjeje.
Dhe kjo është e kuptueshme. Përveç se një shqetësim për privatësinë, nëse qeni robot ndonjëherë do të ishte armatosur, pasojat mund të jenë të tmerrshme për të gjithë. Do të them, po sikur të binte në duar të gabuara. Pra, Departamenti Policor i New York ndaloi papritmas përdorimin e qenve. Çfarë mendoni ju? A duhet të ripërdoren këta qenë apo kjo është një fuqi që askush nuk duhet ta ketë? Mburoja që ndryshon formë. Nëse do t'ju kërkoja të rendisni pajisjet më interesante në planet, vë basë se nuk do t'hidheshi direkt tek mburojat, ato janë mjaft të thjeshta, apo jo? Gabim. Megjithatë, ka një mburoj të re dhe është vërtet e mahnitshme. The Swift Shield është një mbrojtse antiplumb e krijuar për të zgjidhur të gjitha mangësitë e një mburoje tradicionale. Është e lehtë, kompakte dhe lehtësisht e transportueshme. E gjitha kjo në një dizajn inovativ origami të palosshme, i njohur si modeli rrudhave Yoshimura. Kjo lejon që mburoja të palosen dhe të bëhen aq të vogla sa të futen drejt në bagazhin në një makine policie, ku mund të nxirret jashtë në një moment nevoje. Por nuk është thjesht super e thjesht në përdorim. Kjo gjë përmban një forcë serioze teksa është e përbërë nga jo një, jo dy, por 12 shtresa kevlar mbrojtës. Mburoja mund të rezistojë plumbave të shkrepura nga një distancë afërt dhe as nuk do të rrezohet. Kevlar është i njëjti material që përdoret për jelekët antiplumb, i cili përveç se është i fortë dhe është fleksibël, fibrat e ëndura fort kanë një strukturë molekulare shumë të lidhur ngushtë. Forca e Cmendura e këtyre lidhjeve molekulare do të thotë se është jashtëzakonisht e vështirë të shposh materialin, sepse do t'ju duhet një sasi e madhe energjie për të shkëputur lidhjet. Në fakt, ky material është 5 herë më i fortë se çeliku. Kjo mburoj është ende në fazën e saj të prototipit për momentin, por kur të dalë në treg, jam i sigur se do t'jetë një blerje që e gjithë forca e policisë do të dëshironte. RoboCop. Njihuni me Nimbo, roboti i parë sigurisë i fuqizuar nga AI. Ky robot i vogël do të patrullojë një ndërtesë duke skanuar vetë për kërcënime të mundshme dhe shkelje të sigurisë. Thjesht ka nevojë për dikë që t'i programojë rrugën. Pasi të programohet, roboti ndjek një rrugë të caktuar duke përdorur kombinimin e kamerave, sensorëve dhe mikrofonëve të tij të zgjuar AI. Ai do të zbulojë çdo aktivitet të mundshëm kriminal që has. Pasi ta zbulojë, do të afrohet dhe do të shpërthejë paralajmërime audio për të provuar të trembë çdo shkelës. Për më tepër ai dërgon pamje të situatës me ndërhyrësin drejt në telefonin e pronarit. Mjafti zoti apo jo? Edhe pse policia nuk po e përdor ende atë, nuk është e vështirë të shihet se sa i dobishëm do të ishte për ta. Nimbo mund të lidhet edhe me dronët. Pra i gjithë sistemi automatizuar i sigurisë funksionon nga toka dhe ajri. Mos më keq kuptoni, kjo është goxha e çmendur, por tipari më i mirë duhet të jetë modaliteti ride on. Ju mund të ngjiteni mbi të dhe ta përdorni si një lloj skuteri elektrik.